kemi zgjedhur pikërisht të bashkohemi kësaj iniciative, këtij sensibilizimi dhe kemi kënaqësinë që sot në studio do të vi zëri i një specialisti, kirurgu onkolog zoti Artan Bodeci, i cili është tani live me Gentiana Reshkën në ambientet e Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza. Genta, përshëndetje. Përshëndetje Genta. Përshëndetje, mirëmëngjes të gjithëve, shikuesve tan që ne po na ndjekin sigurisht edhe në këtë orë të mëngjesit në lidhjen tonë të radhës. Siç e thatë edhe ju, muaji tetor është botërisht muaj sensibilizimit për luftën kundër kancerit të gjirit. Për të folur sigurisht më shumë detaje dhe profesionalizëm, ne kemi të ftuar sot në One Morning lidhjen tonë direkte zotin Artan Bodeci, i cili është një kirurg onkolog. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, mirëmëngjes, faleminderit dhe Channel One që na krijon mundësinë që ne të realizojmë një pjesë të misionit tonë që është sensibilizimi popullatës në këtë muaj të luftës ndaj kancerit të gjirit. Por ne sigurisht është kënaqësi të bashkohemi këtij misioni dhe sigurisht të jemi një shtesë në sensibilizimin e përgjithshëm. Doktor Artani, ka patur një shtim të le të themi shqetësimeve që vijnë nga tumori i gjirit për femrat, gratë, edhe vajzat kryesisht dhe meshkujt. Më that edhe pak më parë që janë shtuar dhe rastet e meshkujve. Çfarë mund ta thoni në më detajuar? Po. Duke ju referuar regjistrit statistikor kombëtar nga fundi viteve 80, me periudhën kur e flasim aktualisht, kemi një rritje të incidencës së kancerit të gjirit. Nga një numër 200 që ka qenë në fund të viteve 80, sot kemi arritur në 400 apo 450 raste të reja në vit. Pavarësisht kësaj, prapë në rajon jemi vend me incidencë të ulët, por trendin e kemi të rritjes e kemi pozitiv. Dhe kjo është një mesazh për popullatën e gjerë, për femrat, por pa përjashtuar të dhe meshkuj, sepse kjo sëmundje, siç e tha dhe ju me të drejtë, më thënë prek dhe meshkujt, është një sëmundje e cila meriton të vlerësohet. Meriton të vlerësohet sepse pavarësisht emrit të madh që ka, në qoftë se kapet në stadiet e hershme, është e shërueshme. Kjo rritje e incidencës së kancerit të gjirit në vitet e fundit ka të bëjë shumë me faktorët e rizikut, sepse gruaja shqiptare në vitet e fundit është më ekspozuar në faktorëve të rizikut. Ku këtu futen faktorët e stresit, faktorët ambientale, stilit të jetuarit, konsumimi i alkoolit, i duhanit apo dhe kontraceptivëve oral njihen si faktor risku pozitiv. Elemente të stilit të jetës që gruaja shqiptare viteve 80 apo fund viteve 80 nuk është se i ka patur në jetën e vet në rutinën. Kurse sot ne shohim gjithandej nëpër lokale apo nëpër ambiente publike konsumimin e alkoolit, duhanit, aq më tepër rritja edhe përdorimi i numrit të kontraceptivëve oral, kuptohet kjo ka një lloj logjike në arsye pse përdoret, por që gjithsesi gratë duhet ta dinë që kur përdorin për arsye të sferës ginekologjike kontraceptivë oral duhet ta quajnë si faktor risku dhe të jenë më vigjilent ndaj ndjekjes së gjirit. Ashtë, le themi, është kthyer në një kulturë tashmë kryerja e vizitave periodike për të patur nën kontroll, le të themi, kancerin e gjirit pa nisur akoma, por ta kapur në fazat e hershme. E drejtë është kjo që pyesni, domethënë, po dhe po them që kjo luftë, kjo sensibilizim e ka dhënë rezultatin e vet. Është tjetër gjë pritshmëria, ndoshta kemi pritur, domethënë, rezultate edhe më të mira, por prapë kemi rezultate optimiste, sepse është shtuar numri i rasteve që ne vetë trajtojmë me kapje të hershme të kancerit të gjirit. Pra, lufta që është bërë nga mediat, lufta që është bërë nga ne mjek, nga personeli shëndetësori të treja niveleve, nga instancat më të larta deri tek ato më të ulta të shërbimeve primare, e ka bërë si të thuash efektin e vet. Kjo s'është për të rënë kënaqësi, ka vend për të përmirësuar absolutisht po, por prap duhet parë ana si të thuash pozitive e kësaj lufte që është bërë, sepse është dhënë rezultati. Fakti që neve na po na vinë raste të diagnostikuara herët tregon që pikërisht sensibilizimi e bën punën e vet. Dhe pikërisht ardhja e këtyre pacientëve në stadiet e hershme që quhen të shëruara duhet të jetë si një mesazh apo një impuls për të gjitha gratë që të vinë sepse nuk humbasin nga dy ekzaminime të thjeshta që dhe koston e kanë minimale, siç është vizita klinike, mamografia apo ekografia, të cilat janë kanë signifikancë dhe ndjeshmërinë në dhënien e rezultatit ndaj gjirit. Po për sa i përket meshkujve, janë ato të sensibilizuar në këtë drejtim, a është futur si nevojë kryerja e këtyre analizave apo është akoma një gjë huaj? Jo, është një përqindje shumë e vogël, ëh. Pjesa e popullatës mashkullore është më tepër për efekt statistikor për të thënë. Pra, sepse në total është apo nuk është më pak se 1% e gjithë të sëmurë me kancer të gjirit, dhe kuptohet që dominanca është pjesa e seksit femër. Absolutisht, domethënë që duhet të jetë dhe ky kontroll apo të jetë dhe ky vetë kontroll vetëm meshkujt, por kryesorja që më shohet fort në të gjithë botën është pikërisht për gjininë femërore, ajo e cila është më e rrezikuar dhe më e prekur ndaj kancerit të gjirit. Sa të predispozuar dhe sa me kushtet optimale janë spitalet tona për të ofruar mundësitë e një kurimi, trajtimi optimal për këtë të smur? Shko, ne nuk mund të themi që jemi paralelme më të mirët në botë, por rezultatet i kemi të krahasueshme me botën. Dhe kjo do të thotë që puna, impenjimi i bluzave të bardha ekziston, që edhe instancave ekziston.
Në rastin konkret, këtu ku ne po flasim në qendrën spitalore universitare, kemi mamografinë digitale që mund të jetë dhe më e mira në gjithë Shqipërinë. Kemi stafin e kualifikuar, që do të thotë që kemi mazhërisht shumë të mirë me një ndjeshmëri të lartë ndaj diagnostikimit apo konstatimit që në stadet e hershme të kancerit të gjirit. Kemi avantajin më të madhë që jemi, sepse kanceri gjirit është një sëmundje multidisciplinare për të trajtuar, dhe është e vetë një qëndër në Shqipëri që funksionon si një institut i mirëfillt onkologjik në rang kombëtar, e cila ka protokollit e veta të trajtimit dhe aq më tepër ka kombinimin e tre disiplinave kryesore të luftës ndaj kancerit të gjirit dhe të gjithë kancereve të gjitha llojeve, që janë kirurgjia, radioterapia apo kimioterapia. Sepse kanceri i gjirit nuk mund të trajtohet vetëm me kirurgjinë. Unë që po flas jam kirurg i kësaj qendre, por është një trajtim multidisiplinar ku kombinohen terapitë e tjera shtesë, radioterapia, kimioterapia dhe kirurgjia, tre disiplina bazë kyç që gjenden të instaluara në këtë institut. Vështirësitë janë si gjithandej, ne nuk pretendojmë që të jemi si Austria, si Zvicra, si Franca, por që gjithsesi në mënyrën e trajtimit tonë, në rezultatet që ne kemi, jemi të krahasueshëm me botën. Gjendja e trajtimit impenjimit të buzave të bardha të instancave brenda mundësisë dhe kornizave që ne kemi. Kam ndryrën nga studio, në mos gaboj? Në fakt na vjen mirë që ne jemi në këto stade, siç edhe doktori thot, megjithatë sa e përballueshme është nga një individ që të kurohet në QSU-t, sa kushton një trajtim dhe a janë shqiptarët në ato kuota, le të themi, me kuredim se sa të ardhura kanë familjarët që të mundësohet një kurimi plot dhe sa raste kanë qenë të suksesshme të një shërimi të plot, le të themi, nga kanceri i gjirit. Puna juaj e përditshme ju përballë sigurisht me pacientë cilët operohen apo kurohen në vazhdimësi. Duke patur parasysh dhe një lloj sensibilizimi social, sa është e mundur që një individ i prekur nga tumori i gjirit të kurohet? Flasim nga ana ekonomike, kushton kjo kur? Këtu në qendrën spitalore universitare, absolutisht shërbimi shëndetësor është falas. Ku të dyja grupet që ndahen, domethënë, në referuar Institutit të Sigurimit të Kujdesit Shëndetësor, ndahen në grup me persona të cilët janë të siguruar dhe në persona të cilët nuk janë të siguruar. Dhe bariera që ka vështeti te persona të cilët nuk janë të siguruar është faturat të cilat janë absolutisht transparente dhe paguhen pranë recepcioneve përkase të gjitha shërbimeve, dhe kjo është një barierë minimale, po themi, në krahasim me koston e shërbimit që ai do marr, dhe kjo i jep të drejtë atyre që të trajtohen njësoj falas si dhe personat e tjerë të siguruar në këtë sistem shëndetësor që ne kemi. Kështu që do thosha domethënë që dhe kjo në një farë mënyrë është zgjidhur në shërbimin spitalor universitar Nën Tereza. Sa të suksesshme le themi përfundojnë këto lloj operacione, sa prej tyre eliminohen dhe individët shërohen në mënyrë të plotë? Shumë pyetje drejt. Lufta ndaj kancerit është një luftë e vështirë. Është një luftë e cila kërkon një impenjim maksimal dhe një infrastrukturë të mirë organizuar që normalisht në këtë spital ekziston. Jo se ne jemi, domethënë, totalisht të përkryer, por ekziston dhe funksionon. Dhe për sa kohë funksionon, kemi rezultate të mira. Është një luftë e vështirë sepse kanceri nuk është i shërushëm, por është i kurushëm. Janë dy koncepte të ndryshme. Por, në rastin e kancerit të gjirit, ku teknikat kirurgjikale, ku terapit target, terapit klasike të kimioterapis, radioterapia, janë sofistikuar aqë shumë, sa që arritin të apë rezultate shumë të mira, ngulim këm fort që të jetë i shërushëm kanceri i gjirit duhet pa tjetër që të kapet në stadet heshme, dhe ky është një mesazh, dhe ndoshta ky do ishte mesazhi kryesor i kësaj interviste për të gjithë ato gra, nëna, motra që na dëgjojnë nëpër televizor, që të shërohesh nga kanceri i gjirit nuk duhet të shkëputesh nga mjeku. Çdo 6 muaj duhet ta kontrollosh gjirin, çdo 6 muaj duhet të bësh vizitën tek mjeku tacenolog, onkolog apo dhe kirurg ku mund të jesh në rrethe, të bësh ndjekje të gjirit me ekografi, sepse ekografia nuk e dëmton gjirin ndryshe nga mamografia, dhe kjo ndjekje periodike do siguroj unë që do bëj kapje në stadet heshme të kancerit të gjirit dhe më vonë mos të kemi më frikë nga kjo sëmundje. A është ndoshta një faktor i cili ndikon negativisht në kancerin e gjirit, shtatzania e vonë? Shohim ndoshta një trend në rritje të cilat gratë ndjekin. E drejtë. Se në i rrash shkurt e faktorët e rizikut, sepse faktorët e rizikut njihen, dhe faktorët e rizikut kanë të bëjnë me historinë menstruale. Një ardhje shpejte menstruacioneve të gratë dhe një ikje e vonët e tyre është faktor risku pozitiv për kancer gjiri, pra janë më të prirura për të bërë kancer gjiri. Nga ana tjetër, dhe historia e lindjeve është një faktor risku, dhe kjo shprehet kështu, është faktor risku pozitiv historia lindjeve, në qoftë se gruaja lindjen e parë bën mbas të 30-tave apo aq më tepër nuk bën lindje fare, pra është nul i parë, i themin në gjuhën tonë mjekësore. Kurse një lindje më e heshme para të 30-tave është një faktor risku negativ.
Besoj po pata më kupton kur them faktor risku pozitiv, pra risku është më i madh, dhe kur them faktor risku negativ, risku është më i vogël për të patur kancer gjirë. Pavarësisht kësaj këta faktor risku, nuk do të thotë se gruaja duhet të bëj linjen e parë rreth 20-ave të 30-ave dhe të thotë mua nuk do më zër kancer i gjirit. Por faktorët e riskut duhen peshuar në vëmendjen dhe në qëndrimin që duhet të mbajë gruaja në ndjekjen e gjirit, sepse ne nuk operojmë gratë që kanë lindur vetëm mbas të 30-ave ose s'kanë lindur, por ne operojmë edhe gratë, më thënë që janë bënë nëna në moshë të re. Dakor, kuptohet ato kanë një përqindje më të vogël, por ama ekzistojnë. Një mesazh tjetër për popullatën, sepse mënyra e ndjekjes së gjirit fillon nëpër literaturë, në trajtimin klasik të saj mbas të 30-ave, 35-ave. Shohim një tendencë për të zbritur në mosh kanceri i gjirit. Janë rastë ekseksionale, por pavarësisht kësaj nuk janë raste për të ignoruar. Kemi gjetje të kancerit të gjirit në mosha të reja, në mosha 24 vjeçe, 26 vjeçe, ndoshta edhe më herët. Raste ekseksionale me një përqindje jo shumë signifikative, por aman që ekzistojnë. Kështu që sikur të filloj ndjekja periodike e gjirit të të gjitha femrat, edhe në moshën e herët do ishte një pozitivitet shumë i madh. Pra, themi që ka patur një zbritje të ulje të moshës së të prekurve nga kanceri i gjirit. Megjithatë, femra nuk është gjithmonë e predispozuar ose le të themi rreziku më i madh i kancerit të gjirit mund të minimizohet ndonjëherë dhe me shfaqjen e disa gjendrave, të cilat mund të janë gjendra qumshti ose ju i dini më mirë, gjendra dhjamore. Ndodhin edhe këto. Si ndodh trajtimi i tyre? Ky është një vlerësim që jep specialisti, prandaj sepse nëse shkon tek një mjek jo specialist, jo i fushës, mund të japë vlerësime të tilla, por nëse shkon tek një mjek onkolog, nëse shkon tek një mjek imazherist që merret me këtë punë, ai arrin të diferencojë sepse nuk është sëmundje të kesh gjendra qumshti në gjirë. Gjiri është një gjendër në vetvete, me mikrogjendra në brëndësi, që Zoti e ka bërë të zhvilluar në krahrorin e femrës për të ushqyer fëmijën me gjirë. Pra ky është misioni që ka gjiri. Dhe normalisht të tëra ato që ju that janë normale, gjendet në çdo lloj gjiri, struktura fibrolipomatoze, struktura dhjamore, struktura gjendrore, pra nuk janë patologji, nuk janë sëmundje. Është një situatë normale që ndodh të gjitha, jo ndodh të gjitha, po e kanë të gjitha femrat. Pra, për shkonte specialisti, është ai i cili arrin të dallojë çfarë është deviacioni nga normalja që neve i themi patologji. Pra, ku ai shikon që nuk është më një struktur fibrolobulare, nuk është një struktur gjendrore normale klasike, po ka elemente klinike imazherike, të cilat të shkojnë drejt ndryshimeve jo fort të mira, atëherë hynë në lojë pastaj bateritë e trajtimit që janë kirurgjia, histopatologu që ka një rol shumë të madh në diagnostikimin dhe vlerësimin cilësor të tumorit. Histopatologu është doktori që merret me biopsitë, pra me analizën qelizore të këtyre tumoreve të gjirit. Dhe tek meshkujt ekzistojnë të njëjtat shenja dhe shqetësime dhe mund të shkojnë deri në vdekje apo si funksionon? Atëherë, edhe tek meshkujt, patjetër do të thonë që të njëjtat shenja janë, prekja e një mase në gji e fort, nga njërë dhe e fiksuar dhe e padhimshme, pra asë njëri mos të presë dhe me thënë që të ketë dhimbje dhe të shkoj të mjeku kur të ketë dhimbje gjiri, sepse prekja një mase e padhimshme, ajo është një rezik i fort dhe një risk i madh që aty brenda mund të fshihet një kancer gjiri. Nga ana tjetër, sepse kjo është në elementet klinike të hershme, kemi dhe shenja më të vonshme të kancerit të gjirit, që janë prishja e arkitekturës së gjirit, tendosja e gjirit, edema e gjirit që është mastiti karcinomatoz, i cili është një nga format më bruske të kancerit të gjirit, prekja e gjendrave të zmadhuara në sqetull, janë elemente të avancimit të sëmundjes. Megjithatë, autokontrolli i gratë, pra kontrolli periodik nga vetë gratë, të cilat duke kontrolluar vazhdimisht gjirin, janë më sensibël ndaj gjirit të tyre, e njohin shumë më mirë gjirin e tyre dhe arrin të dallojnë një deviacion nga norma shumë shpejt. Dhe ndjekja periodike çdo 6 muaj e gjirit është çelësi i suksesit të kancerit të gjirit. Por ta mbajtur nën kontroll. Ekzistojnë dy lloj tumoresh apo jo? Le të themi ai që zhvillohet dhe ai që ngelet i kufizuar. Në momentin që hiqet një masë tumoriale, edhe nga eksperjenca juaj personale, trendi i rritjeve ose le të themi i qëndrimit të vendit është për të zhvilluar tumori sërish apo si funksionon? Jo vetëm në gji, por në të tërë organizmin, të tërë organet apo sistemet e organizmit tonë njerëzor, më thënë dy lloj janë tumoresh. Janë tumoret benigne dhe tumoret malinje. Tumoret benigne janë ato tumoret e mira që të popullit, të cilat justifikojnë vetëm veten e tyre dhe nuk janë të afta që të dëmtojnë organet në fqinje, nuk janë të afta të përhapen me antigjakut dhe të japin ato që ne konsiderojmë tumore sekondare apo metastaza. Kurse tumoret malinje, që në totalin e përgjithshëm konsiderojmë fjalën kancer, pra po the kancer absolutisht është një tumor malinj. Ky është një tumor i cili përhapet me rrugë hematike, me rrugë limfatike, është i aftë që pavarësisht se mund të jetë në gji, por mund të kapë organe në distancë, mund të kapë sisteme të tëra, të cilat pastaj kërkojnë këto trajtime multidisiplinare. Tumoret benigne janë tumoret të cilat mund të zgjidhen kirurgjikalisht, ndiqen në dinamik
dhe kanë një qëndrim shumë të butë se sa tumorët maligne të cilat duan një qëndrim më rebel, më agresiv dhe më të kombinuar. Gjentam, po, Klevis? Në fakt, unë të doja të dija për post të gjithë këtyre elementve që ne kemi diskutuar edhe në këtë studio dhe doktori e ta të gjëndrave të dukshme të cilat ne duhet të shqetësohemi. Cilat janë disa nga shenjat e tjera të cilat në shfaqin problematik ne në shëndetin tonë për gjatë gjithë kohës apo ditës, edhe kur ne nuk jemi të kujdesshëm për të parë këto gjëndra që dalin tek femrat sigurisht në pjesën e qartë, por edhe te meshkujt. Doktor, përveç evidentimit të këtyre gjëndrave në gjithë për sa i përket femrave dhe meshkujve, ka të tjera shenja cilat ne duhet i kushtojmë vëmendje dhe të bëjmë një lloj lidhje midis këtyre shenjave që na shfaqen, ndoshta dobësi trupore ose nuk di tjetër, të cilat na bëjnë kemi më shumë kujdes edhe ta lidhim këtë shqetësim me kancerin e gjirit? Në shenjat e hershme janë ato që unë thash, pra prekja e një mase në gjirë dhe evidentimi i tyre me vizitën klinike dhe me imazherin, me ekografi, mamografi. Kurse shqetësimet që ju that, jo anemia, jo rënja në pesh, jo astenia, jo debulesa trupore të gjitha, janë shenja jo specifike, pra nuk janë shenja vetëm të kancerit të gjirit, por të gjithë kancerëve në përgjithësi, të cilat fatkeqësisht shfaqen në stadet avancuara. Dhe unë do të thosha që njerëzit duhet të presin kurrë këto shqetësimesh, sepse janë shqetësime multiorganore, mbarsistemore, të cilat nuk janë më të një organi, por janë të gjithë organizmit. Dhe këto janë raste të cilat pastaj trajtohen me kimioterapi dhe një çik rebelje në trajtim. Pra njerëzit kur nuk duhet të presin që të kenë shqetësime të tilla, sepse do të ishte shumë vonë. Kurse nëse do vinë në stadet e hershme, kur sa kanë dyshuar për një diçka që tharë që po ndodh në gjih, apo kur sa po prekin një kokë të vogël, apo rastet më fatkeqësi do ishin ato që shkojnë tek mjeku pa e prekur fare masën e gjiri, pra duke bërë depistime periodike, dhe vetë mjeku nuk arrin ta prekë dot me dorë masën, por ama është imazheria, janë metodat konvencionale, është mamografia, ekografia që dallon një lezion milimetrik. Ky lezion milimetrik është lezioni i shërueshëm që ka kapur kancerin në kohë. Ekzistojnë të gjitha teknikat operatore që gruaja mos ta humbasë gjirin, që në fund të fundit është krenaria e femrës gjiri, dhe aplikohet teknikat kirurgjikale të onkoplastikës. Nga ana tjetër, minimizohet shumë risku i recidivës apo i relapsës, sepse ekziston mundësia trajtimit me radioterapi apo sterilizimi i gjirit të mbetur, aq më tepër që kimioterapia ka bërë evolucion, që në trajtimi klasik, po dhe me hormonoterapi, aq më tepër që dhe imunogenetika, histokimia, biopsia apo histopatologjia ka bërë dhe kjo revolucion në mirë përcaktimin dhe në cilësimin e vetive të vetumorit në reagimin ndaj mjekimit, pra një mjekim i kombinuar i cili kur kapet në stadet e hershme është gjithnjë fatlum për gruan, domethënë sepse quhet e shëruar. Dhe jo pa qëllim i ngul këmbë këtij stadi, jo pa qëllim i ngul këmbë këtij, sepse mos të presin edhe një herë, shumë mirë që bëhet pyetje, mos të presin të kenë shqetësime mbar organore. Sepse kur kanceri jep shqetësime mbar organore nuk është më i shtrirë në një organ, por mund të jetë i shtrirë në më shumë, që të japë situata të tilla, të astenisë, të anemisë, anoreksisë, të dhimbjes së kockave dhe me radhë janë stadit i katërt i kësaj sëmundje. Gjenta, unë do doja të dija nga doktori një pyetje të fundit, në dim që po sensibilizohet në fakt popullata për të bërë vizitat. Aktualisht çfarë po bëhen në QSU-të në muajin e sensibilizimit kundër kancerit të gjirit, cila është fushata për sensibilizuar sa më shumë qytetarët, dhe sa vizita në ditë bëhen tek QSU-toja dhe te doktori jo të prekura me kancer, por që është vizita rutinë mamografisë dhe imazherisë që doktori tha, për të kuptuar se sa qytetarët janë të kujdesshëm në këtë pikë. Për të patur dhe njëherë vëmendjen tek sensibilizimi dhe për të kuptuar se sa njerëzit janë vërtet të sensibilizuar, çfarë po bëhet nga QSU-t në këtë drejtim dhe rreth ju me anë të eksperiencës tuaj personale? Mund të më thoni se sa vizita bëni gjatë ditës ose një periudhe të caktuar nga femrat cilat nuk janë të prekura nga kancer, pikërisht më shumë asaj që thatë edhe ju, pra për të bërë kontrollin për të mos arritur në atë pjesë që ti je shprekur? Në punën tonë të përditshme, sepse për ju media dhe ndoshta për popullatën e gjerë, muaj tetor është muaj i gjirit. Për neve të 12 muajt e vitit janë muajt e gjirit, muajt e stomakut, të mëlçisë, sepse ne merremi përditshme me këtë punë. Domethënë, avantazhi tetorit është kjo pikërisht që, duke qenë se popullata është më sensibilizuar, mediat bashkëpunojnë me ne dhe neve arrim të shprehim mesazhin në një popullatë më të gjerë. Kurse në rastin konkret puna jonë është e përditshme. Në rastin konkret neve kemi një sensibilizim të përditshëm, sepse në qovë se vjen një grua e cila vua nga kanceri gjiri, ne pa tjetër që i themi që duhet e egzaminosh dhe motrën, duhet e egzaminosh dhe nënën dhe halën, pra shtrije si të thuash sensibilizimi brënda një populate minimale që mund tjetë familia apo fisi. Dhe kjo punë të neve është i puna ati gurit të vogël që hedhë në ujë edhe hapet rethi gradualisht. Pra sensibilizimi në kohë
është, ndoshta nuk duket, po është. Kuptohet që sensibilizimi juaj është shumë i fuqishëm, se është një orë tek i vërtetë, sepse janë shumë veta që e shohin. Pra do thoshja që ne në punën tonë të përditshme neve kemi përditë këtë. Përditë këtë sepse ndeshemi përditë. Dhe jo pa qëllim u thash që në fillim të kësaj interviste që shoh që ka bërë sensibilizimi punën e vet, sepse thash po vin, domethënë, në shpitore madhe, që gruaja shqiptare të vi tek mjeku dhe ne i themi çfarë shqetësimi ke dhe ajo thotë nuk kam shqetësim, kam marrë të kontrolloj gjirin. Pra ky është çelësi i suksesit. Ky është çelësi i suksesit sepse nesër deri nëse ajo do ta ketë atë risk për të kapur nga kancer gjirit dhe nuk do shkëputet nga bluza e bardhë, ajo ka avantazhin maksimal për ta kapur shumë shpejt. Ajo është safe, ajo është e sigurt që dhe po ta ketë, ajo e trajton edhe sikur problem. A mundet një grua e cila është operuar me kancer në gjirë të ushqejë fëmijën? Si funksionon? Duhet të ketë një kujdes të veçantë apo? Prekja e kancerit të gjirit në shtazani dhe në laktacion janë dy momente domethënë të që meritojnë rëndësi. Ka shumë idera dhe specifika sepse mund të ndodhë që gruaja të zbotësh me kancer gjirit në periudën e shtazanisë. Bëhet imperative fakti domethënë i ekzistencës ose i ruajtjes së jetës së dytë që është fetusi, që është fëmia që do lindi domethënë, dhe varet shumë nga momenti kur kapet, ose trimestri ose tremujoshi në të cilin zbulohet kancer gjirit në shtazanisë. Sepse nuk është vendi këtu për ta sqaruar të, sepse kjo është shumë profesionale dhe specifike, ndoshta s'kemi kohë. Kurse në periudhën e laktacionit mund të ndodhë që të zbulohet, atëherë ekzistojnë mundësitë e suplementeve ushqimore për fëmijë dhe absolutisht nëna e ndërpret qumshin dhe i hyn trajtimit të kancerit të gjirit. Pra nuk do të thosë se je i detyruar të respektosh periudhën e laktacionit 6 mujoshin e famshëm për të ushqyer fëmijën me gjirë. Absolutisht jo. Ndërpritet laktacioni dhe pastaj fillon dhe trajtimi normal si një grua jashtë lloj periudhe, domethënë për trajtimin e kancerit të gjirit. Nuk e di Klevis çose na ka mbetur më kohë. Një pyetje të fundit do doja nga doktori. A rrezikon që fetusi të preket nga kjo sëmundje nëse nëna gjatë shtatzanisë kurohet dhe diagnostikohet me kancer? A rrezikon fetusi në të tilla raste kur nëna gjatë shtatzanisë le të themi vëren që ka një mas tumoriale në gjinë? Nga neoplazia, nga kanceri. Nuk është vërtetuar sepse ndoshta bariera hematoencefalike është një çik vështirë, më fal, bariera placentare është e vështirë për t'u depërtuar nga qelizat malinje, por që gjithsesi domethënë më tepër ekziston risku apo efekti teratogen i terapive nëse gruaja do t'i bëjë gjatë shtatzanisë, i kimioterapive apo terapive të tjera suplementare, të cilat me të vërtetë mund ta rrezikojnë fetusin. Gjithsesi në të tillë situatë gjithnjë kërkohet domethënë të gjendet një modul i ndërmjetëm. Pra, çuarja se të thuash në kur fëmia është i dëshiruar, çuarja e fëmijës në periudhën e maturimit të saj, pra deri në trimestrin e tretë, dhe pastaj mbas asaj mund të bëhet një lindje e provokuar dhe më mbrapa pastaj gruaja duhet të nështrohet patjetër terapive të. Jo, fëmia jo, s'ka lidhje. Unë të falenderoj shumë për kohën dhe për gjitha këshillat e mira, duke shpresuar shumë të kemi ardhur në ndihmë të gjithë individëve të cilët ndjehen apo jo të rrezikuar nga kjo sëmundje, po megjithatë, siç e tha edhe doktori, kontrollet duhen bërë për të mos arritur sigurisht në fazën e keqe, në fazën finale të prekjes nga tumori. Klevis Stella, mbas atë kemi mbaruar edhe për sot. Faleminderit Genta. Faleminderit ju, mirupafshim. Faleminderit edhe për doktorin, kështu që të gjithë së bashku besoj